drejti në News 24 sa I takon presionit të bërë nga zonja Dallëndyshe Bici, kreu I KMT-s ndaj vartësve të saj, ndërkohë I ka kërkuar atyre që deri në datën 5 dhjetor ky resort duhet të jetë shëmbur. Bici me firmën e saj nga ana tjetër ka vërtetuar lejen e ndërtimit. Ajo ka vërtetuar lejen, ndërkohë sot përgatit godinën për eksploziv. Barbarisht ka hapur vrima për eksploziv në një hotel me 5 yje, sikundër ju e ndishni, dhe mban në kasafort shkresën për shëmbjen e resortit. E fsheh këtë shkresë që duhet ta nxjerr pas shëmbjes. Këto janë informacionet e minutave të fundit, ndërkohë që citoj edhe një herë, janë forcat e gjenës ato të cilat I kanë kërkuar zonjës Bici dhe kanë dhënë informacion se vënja e një sasie të madhe eksplozivi brenda këtij resorti do të mund të dëmton edhe të gjithë zonën edhe ndërtesat për rreth, ndërkohë që pra kjo është një fakt tani më, po nga ana tjetër, zonja Bici nuk e ka marrë parasysh një fakt të tillë, teksa ka kërkuar me urdhër të prerë se ky resort duhet të shëmbet brenda datës 5 dhjetor, pa marrë parasysh të gjitha pasojat që mund të sjellë shpërthimi I godinës që ne e transmetuam dhe pam prestigj resort. Do të vijojmë më tej me informacion